Zënja Zhupa, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, zënja Mule. Zgjedhjet ishin të përcaktuara për datën 22 korrik. Pse u ofrua data e zgjedhjeve me 13 qershor? Në fakt, brënda partiz demokratike, një parti e cila karakterizohet nga demokratia e brëndshme, kishte zëra të cilët mendonin se kanë një paket, një plan të qeverisë për balë e diramës. Kështu kështë të zëra që nuk kemi arsye pëse të vonohemi dherën me datën 22 korrik, por kjo është në kështu që ne mund të ambyllin për para dhe zgjedhjet të bëhen për para në mërë të tjilë që e gjithë për mëndja jonë të përshëndrojt ati ku realisht është problemi dhe ati ku realisht në duhet të përshëndrojt në të kundërshtari politikë të pasatra elektorale dhe ka jo që duhet bëj partia demokratike në vijim për gjithë aksionin e vetë politik. Që që njësër nga këto fakte, për edhe nga fakti që muaj kortit është një muaj i cili karakterizohet naturizmi në Shqipëri, që ka vuaj të rjerë zakoni shumë edhe nga viti pandemik që ka kaluar pas, por edhe shqiptarët kanë atë të drejtën e tyre për të pushuar, ne morëm një vendim me gjitha këto arsye për të afruar sjedjen dhe për të zhvilluar e datë të 13 qershor së parim një antarë një kodë, qëto një antarë i partijë do të alternativa për kryetarë, dhe resot dy alternativa zotit Basha dhe zotit Rut Kadili, në të kemi të tjera, sepse kryesia e partijës për e deri me datën 23 maj, do zhvilloj dhe mbledhjen e radhës, të gjitha kandidaturat që do të vinë të vetë shpallura si pas kriterjeve që kërkon statuti i partijës demokratike, dhe pastaj çdo kandidat do të ketë të drejtën e tij për të folur antarësisht në çdo qarë, në çdo detë, për të në programin e tij. Ka pasur zëra për dorëheqjen e kryetarit pas humbjes në zgjedhjet e 25 prillit. A nuk do ishte normale një dorëheqje e ti? Nëse ne do të kishim zgjedhje të lira dhe të ndershme, me paktën minimumin e standardeve demokratike, Lulzim Basha do të kishte dhe ndërheqjen. Dhe këtë gjë e konfirmoj edhe dje në mbledhjen që ne kishim në Këshillin Kombëtar, ku të gjithë pa përjashtim, jo vetëm çdo demokrat, por çdo shqiptar, e di dhe ata që janë edhe kundërshtarët e zotit Basha e thonë dhe kushto e thonë, filles edhe socialistët e thonë që ne nuk kemi arritur që të kemi një palë zgjedhje të lira dhe të ndershme, për kundrazi kemi një palë zgjedhje që është tjetërsuar dhe manipuluar dhe blerë vullneti i qytetarve shqiptarë. Në këto kushte, neve nuk mundet që hajdutin e zgjedhjeve ta quajmë fitus dhe vjedhjen ta quajmë sukses. Nuk mundet që të themi që Tom Doshi kishte një program më të mirë se Partia Demokratike, apo kishte karizëm më të mirë se kandidatët e Partisë Demokratike, apo se kryetari i Partisë Demokratike, apo se djali, apo dhëndrja që i prakipit kishin diçka të tillë, apo Jurgis Qyrbja, apo Ilir Drashe, apo Raman Raja, apo Aurora Mara. Kështu që kjo do të ishte një debat që do të kishte vlerë nëse neve vërtet do të ishim humbës të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme në Shqipëri, ku shqiptarët e kishin zgjedhur një alternativë tjetër më të mirë se sa alternativa programi, ekipi që ofroi Partia Demokratike. Po, por ndërkohë që zërat kundër zotit Basha dhe që kërkojnë dorëheqjen e tij sjellin dhe standardin e zotit Berisha që ta dorëheqë pas humbjes së zgjedhjeve në 2013-ën. Një standard që sipas tyre duhet të ndjekur. Edhe ata që e sillin këtë standard e dinë fare mirë që janë duke bërë një gabim, sepse zoti Berisha nuk ka lidhje fare me këtë lloj standardi dorëheqjes, sepse zoti Berisha i organizonte vetë zgjedhjet që ka humbur në vitin 2013 dhe si organizuesi atyre zgjedhjeve, dhe realisht një zgjedhje deri diku me më shumë standarde se zgjedhjet e tjera që janë organizuar në Shqipëri, patjetër që do të jepte dorëheqjen dhe e dha dorëheqjen siç edhe kishte marrë një angazhim personal. Por mos harojmë që edhe ata që e thonë nuk duhet të harojmë,
Zoti Berisha ka qenë kryetari i Partisë Demokratike edhe në humbjen e zgjedhjeve parlamentare në vitin 1997, edhe në zgjedhjet e vitit 2000 në humbje, në zgjedhjet praparlamentare në vitin 2001, në zgjedhjet në vitin 2003. Të gjitha këto kanë qenë të humbura nga Zoti Berisha, po të gjitha kanë qenë zgjedhje pa standarde dhe të gjitha kanë qenë zgjedhje të manipuluar dhe Zoti Berisha nuk e ka dhënë dorëheqjen si kryetari i Partisë Demokratike, edhe pse kishte 4 humbje në krye të Partisë Demokratike dhe ka rritur që në vitin 2005, falet gjitha përpjekjeve që ishin bërë përpara për kodin, për mënyrën se si do zhvilloheshin zgjedhjet edhe me ndihmën e ndërkombëtarëve, arriti që të fitonte dhe të sillte Partinë Demokratike në pushtet. Kështu që nuk duhet të harrojmë gjërat, do të marrim vetëm një fakt dhe ta heqim nga konteksti dhe nga realiteti dhe ta përdorim thjesht për mbledhje apo interesa personale kundrejt kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Bashë. Po, zonja Zhuba, ju thoni që zgjedhjet e 25 prillit u vodhën, u blen, u tjetërsua vullneti i zgjedhësve, po si do ta faktoni këtë gjë? Këtë gjë ne e kemi faktuar dhe faktet tona ndodhen jo vetëm në kasë me dosje të qarta për 9 qarqe të cilat ne kërkojmë për numrimin, ndodhen në 130 pati që ne kemi bërë në prokurorit e rrethëve, ndodhen në 50 pati me emra dhe me fakte konkrete që kemi bërë në SPAK, dhe ne do të ndjekim rrugën e fakteve dhe provave edhe në institucionet ndërkombëtare, ne do të shkojmë deri në qytetin e Strasburgut nëse do të jetë e nevojshme për të treguar se si është manipuluar dhe si është tjetërsuar një drejtë kushtetuese, e drejta e votës së lirë të fshehtë, e drejta e votës së garantuar të qytetarëve shqiptar, se si arritën që me administratën publike, se si arritën që me fondet shtetërore të tërmetit, me fondet shtetërore që lidhe që mendimat sociale dhe mendimat ekonomike të tjetërsoni vullnetin e shqiptarëve. Se si arritën me kriminen në qarqe pas qarqe, me emra konkret, me data konkrete, me mënyra se si ata kanë arritur që me kriminel të përcaktojnë dhe të ndryshojnë vullnetin e zgjedhjeve. Se si arritën që këto zgjedhje të ndryshoheshin gjendje civile të qytetarëve shqiptarë dhe të shtohej fjala bie Ysberishti me 14.000 banorë për 4 javë. Dhe të gjitha këto nuk janë alibi, të gjitha këto janë fakte. Kur instati thotë që ne kemi rritur 10.000 punonjës të ri, ky është një fakt i cili është bërë në një periudhë zgjedhore, në cilën edhe ligji dhe kodi zgjedhor e ndalon administratën publike që të jetë pjesë e fushatës. Dhe unë po e them edhe një fakt të thjeshtë. Të gjithë drejtorët e administratës, edhe pse ishin ditë pune, ishin edhe numërues, pra arritën që të kontrollonin, kishin vënë dhe numërues, që të kontrollonin që votën që kishin tjetërsuar, votën që kishin vlerë, ta shikonin në kuti në mënyrë të tillë që ajo punë që ata kishin bërë punë e kundralishme të shikonin kuti. Po, zonën që unë kam qenë Zhuba, në 2000... Po, në 2017 pati të njëjtin pretendim dhe ne kemi akoma dosjen 339 që nuk është shqyrtuar, pra nuk ka drejtësi për të, apo 184-ën e Dibrës që një pjesë u amnistua për të kalim afatesh. Pse mendoni se tani drejtësia do arrit të bëj drejtësi dhe të faktoj ato që ju pretendoni se janë tjetërsimi vullnetit të zgjedhësve, apo nga ana tjetër kas që ka hedhur poshtë disa kërkesa tuaja, disa pretendime tuaja deri tani? Pritshmërit për kas nuk ishin pritshmërit larta nga ajo, sepse ai është një institucion tjetër që kontrollohet me shumicë nga Edi Rama, nga të zgjedhurit e Edi Ramës, ata janë të zgjedhur të tij, të cilët atje nuk dinë as të përgjigjen pyetjeve të ekspertëve ligjor të Partisë Demokratike, sepse nuk pranojnë prova të lishme nga institucionet shqiptare për manipulimin e zgjedhjeve, dhe normalisht që ne e prisnim këtë gjë që do të ndodhte. Në rastin që ju përmendët, në fakt në të gjitha rastet është faktuar dhe i gjithë opinioni publik e di manipulimin që ka ndodhur në Durrës, që ka ndodhur në Dibër. Bileset e gjykata në dosjen 184 e mendon që ka ndodhur dhe e shpreh që ka ndodhur vjedhja e votës, tjetërsimi i votës së qytetarëve, por këtë
e amniston për çështje afatesh. Ndërkohë që Rama konsumoi mandatin e plot dhe tashmë ka marrë një mandat tjetër. Po, por dhe ne kemi bërë një aksion opozitar që gjithë kohës i gjithë populli shqiptar është i ndërgjegjësuar për këtë që ka ndodhur, faktori ndërkombëtar është i ndërgjegjësuar dhe nuk besoj se gjërat përsëriten një lloj në të njëjtën mënyrë pa konsekuenca të ndryshme përsëri në këtë katër vjeçar, sepse gjërat kanë ndryshuar dhe vjedhja është bërë shumë e madhe dhe dëmi që është bërë qytetarëve shqiptar është shumë i madh dhe vullneti qytetarëve në kuti për ndryshim ka qenë shumë i madh se në 2017. Dhe kjo gjë do t'ja bëj të pamundur Edi Ramës që t'ja kaloj edhe kësaj radhe vjedhje si që kaloj në vitin 2017. Zonja Zhuba, faleminderit shumë që ishit sot me ne, ditë të mbarë.